ndajnë vetëm një javë nga zgjedhjet lokale dhe nga votimi masiv për fitoren madhështore të Lëvizjes Vetëvendosje të numrit 105 dhe të kandidatit tonë për kryetar Ramiz Rrustaj. Mirë se ju gjej këtu në Klinën e lumejve që bashkohen në Drinin e Bardhë, në Klinën e ujëvarave të Mirushës e të Dresnikut antik, në Klinën e Mujë Krasniqit të historisë e të lavdisë, në Klinën e njerëzve punëtorë e krenarë, në Klinën që meriton ma shumë e shumë ma mirë dhe në Klinën që pas 12 tetorit do ta ketë qeverisjen që i takon dhe e meriton atë të Vetëvendosjes me profesor Ramiz Rrustaj. Bashkë e kemi bërë Vetëvendosjen fituese në Klinë dhe në gjithë Kosovën dhe bashkë Është koha që Ramiz Rrustajn ta bëjmë kryetar të Klinës që ta kthejmë komunën ka zhvillimi, dinjiteti e progresi. E tash e ftoj kryetarin e ardhshëm, profesorin e nderuar Ramiz Rrustaj që të më bashkangjitet mua këtu në skenë dhe ta mbajë një fjalë para jush. Investimet strategjike dhe përkrahja për biznesin lokal. Do të kemi parkingje nëntokësore dhe menaxhim i pronave publike, ku do të ndërtojmë një parking nëntokësor dhe do të ofrohen hapësira publike private për investime. Mbështetje për biznese të reja. Bizneset të cilat regjistrohen për herë të parë do përfitojnë lirime nga disa taksa komunale gjatë vitit të parë të aktivitetit të tyre, duke krijuar kushte për zhvillim dhe konsolidim të biznesit lokal.